Shikues të nderuar, vazhdojmë me serialin ton të titulluar Nën Hijen e Besimit. Pas definicioneve që i dham, do me thëmë për termet që përdoren në besimin ton, tash do të vazhdojmë me disa regula që kanë të bëjnë me metodologjin e argumentimit. Regulat të cilat Ehlusuneti i pason në metodologjinë e argumentimit në besim, në akide. Regula e parë, për të cilën nuk ka as pak dyshim dhe tolerancë tek Ehlusuneti, tek pasuesit e sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është se burim i besimit ton, burim i akides ton, është libri Allahut subhanahu wa ta'ala, suneti i Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam dhe i gjmaja apo konsenzusi i sahabve. Për ta argumentuar një çështje se është prej besimit sakt, ne e kemi burim librin Allahut subhanahu wa ta'ala, hadithet e sakta të Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam dhe i gjman e sahabve. Sepse nuk ka mundësi që shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të bien konsenzus, të pajtohen për një çështje e ajo çështje të jetë gabim. Nuk ka mundësi të ndodhë një gjë e tillë. Andaj ajo që e dallon, domethënë ehlusunetin, grupën e pasuesve të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga grupacionet e devijuara, është se në argumentimin e tyre në çështjet e besimit i japin përparësi librit të Allahut, sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kuptimit dhe ixhmas të sahabëve. Për dallim nga grupacione tjera të cilat i japin përparësi në formimin e botkuptimit të besimit të tyre në thojza logjikës së tyre apo filozofisë greke e cila kishte dëpërtuar tek muslimanët dhe të cilën apologjetët apo mutekelimunët e morën për të argumentuar në çështjet besimit. E pastaj për shkak të kësaj i larguan dhe i hoqën nga përdorimi shumë domethënje dhe shumë tekste të shariatit, për shkak se ata sipas tyre ishte në kundërshtim me logjikën e tyre. Dhe logjika ne e dim se dallon prej njerëzit në njeri, sepse aftësitë mendore të njerëzit dallojnë. Andaj edhe ata u shpërndan në grupacione të shumta për shkak të kësaj, secili duke pretenduar se ajo që e thot ai është në logjik, kurse ajo që e thot kundërshtari i tij nuk është e logjikshme. Dhe u ndan në grupacione të shumta për shkak se në start devijuan nga metodologjia e Ehlisunetit në kuptimin e besimit. Ne e kemi fenë e përsosur, andaj në besimin tonë ne bazohemi në argumentet e fesë sonë, në librin Allahut, në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe në kuptimin dhe ixhman e sahabëve. Rregulla e dytë është se çdo gjë, çdo hadith dhe çdo fjalë që është vërtetuar prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, çdo hadith dhe çdo fjalë që është vërtetuar prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ne e pranojmë, qoftë ajo në akide, në besim, qoftë ajo në dispozita të fikut. Dhe nuk ka mundësi që të bëhet dallim në mes të akides dhe dispozitave të fikut në hadithet që na vijnë nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Nuk ka mundësi, sepse edhe në dispozitat e fikut ngërthehet besimi se kjo është dispozitë që Allahu e kërkon prej teje. Ne të gjitha hadithet, qofshin ahad, qofshin mutawatir, në çështjet e besimit i pranojmë. Në momentin që hadithi është saktësuar, atëherë ne themi se ky është besimi jon dhe ne nuk i japim përparësi asnjë fjale para fjalës së Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Rregulli i tretë në kuptimin, në metodologjinë e kuptimit të argumenteve që kanë të bëjnë me akiden veçanti, sepse për këtë jemi duke folur, është se referenca jon për ta kuptuar besimin nga
Kurani dhe nga Suneti është, janë tekstet e qarta të Kuranit dhe të Sunetit dhe kuptimi i selefit, gjeneratave të para të muslimanëve, i sahabëve, sepse ata e dinin më mirë gjuhën arabe, ata e shoqëronin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ata ishin prezent kur Allahu i lartësuar e zbriti këtë libër. Andaj ata janë ata që e kuptojnë më mirë. Prandaj nuk mund të pretendoj dikush që vjen pas qindra viteve se ka kuptuar diçka më mirë se ata të cilët kanë qenë aty. Dhe siç thot një fjalë urtë e popullit, uji është më i pasur, më i pastërt në burimin e tij. Andaj burimi është ai i cili është më i pastërt. Dhe në këtë rast, burimi i fesë tonë janë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij pas Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak ne themi se rregulli i cili është rregull solid dhe i vendosur fort në mendjen e ehlusunetit është se kuptimin e fesë ata e kuptojnë në bazë të kuptimit të selefit, të gjeneratave të para, në radhë të parë sahabëve dhe ata që e pasuan rrugën e tyre.